Maska me vaj peshku, receta më e mirë kundër rrullave. Ilaçi më i mirë në luftimin e rrullave padyshim është vaji i peshkut. Ai përmban një sasi të madhe të vitaminës A, vitaminës C, të cilat përshpejtojnë procesin e rigjenerimit të lëkurës dhe bëjnë atë më të lëmuar dhe më elastike. Përzieni vajin e peshkut me lëngun e limonit. Mjafton vetëm një lugë çaji. E aplikoni në lëkurë, prisni 30 minuta, lani fytyrën me çaj kamomilit të përgatitur paraprakisht. Maska me vaj peshku dhe mjalt largon në mënyrë të përkryer edhe rrudhat e thella. Përzieni një lugë çaji me vaj peshku me të njëjtën sasi mjalti. Me lëvizje të lehta aplikoni këtë përzierje në fytyrë dhe mbani për 20 deri në 30 minuta. Më pas hiqeni maskën me ujë të ngrohtë. Aplikoni këtë maskë 2 herë në javë dhe së shpejti do të shikoni rezultate të dëshiruara të lëkurës suaj.